Hajde, hajde, kalem, mirë se erdhe. Po, ne vella ti foli krejt se më të shikim. Ava? Kemi edhe tash ka zëp A dhe grave për shkon mi fola? Tash ka zëp. A bre se kemi hajvale? Kush jemi rime se çka hece. Ajni mirë. Ajni mirë. A je mirë? E të ka zëp. Kur po smuj ke njeri, që atër pja di ke vlerën shoqnisë. A po, a? Po, pasha Zotin, që të më ndri se e di që të të gjithë. Po. Dritë do të me dalë, po ti vetë bën dritë në im. Edhe, he. Kishte ma që kneo ma dritë, a di ka meria, po. Se është ma dritë ka Naimi se ku mbo me. Jo, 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 që de. Po që shjella Mirë, mirë, ti A si je rahat, vallohi li. A, je ma mirë? Jo. Qa ki e lekë Lekë, që po të ka zë, edhe Ha. më ka bo nervoz një dreq. Ha, Kur të lyen, krejt të lyen Naim, se Po. që edhe durët po më dridhen, e blejta i kërë të mirë, 10-15 mijë euro. Koj shia, mule, mule, mule njoni, ama ti graj, ama ti graj, kere dhe gruja si ipen kërkuja Naim. e ti pjau jep. Like të thjeshtë, ma dhe hasë ma merë, Allah i le tjerën se edhe e ka ko mësyshë, se s'ka kere të mira ka na kërkush. Po, dhe, po, po. Ma prish dikon, tha, ja, valloj, ka me ta këqyre, ka me ta ru, tha, si grun teme. Pas jam në rrë si grun teme, pas... E ke po të leqe. S'pas ka pos, s'pas ka me met kush pa edhe një grith dikun. Një gërri. Ja, por e, a ruhet gruja nejmë. Nëse ja dha shkerën, kur erdh, ha, më nejmë. Ha. Ti ki fshat dikush për mas. Gypekin A mrena. kere ta gru se na... Kere, kere. A mirë se na pjellë krejt. Jo, gove, s'po e tuhet që që s'duhet, të ka zë. Që që s'duhet po e tuhet, a diku gjymë për grove. Po. Se me bo mu hetu, se kur kerëv, shka me po kur t'i shoh gruja e pi punës, ha u ban qeli, njak. Ha, gru, shka ki kur gjo, aksidentalisht një kolegi i punës. U rrako. Kolegi i punës, po më Po. ma grithi pak. Thash, Mirë. A peshe thash mi kem shu për mas. Tha vëlloj pas karadi kur se kom po. Thash a di pse se ke po, tha he. Thash me ke ru si grun tone. Po Thash qa ta? ajo problemi. Era për në si jam dikë diçka. Qa ki në dorë aty? Qere po të kam zë. Ha. Analiza? Zar vjet bre shka u bo, nuk jam mirë. Shka pa ho më bëj ke zarar. Që zarar? Që po të kam zë. Qka hangë se që të bëjke zarar? Hangsha brum, thartina. Po? Hangsha i nyrë, dhe ke munoj fryma, rreke zemra. Ha? Çmut. Shkova te mjeki, shka u bon, tha i nyrën, repse. Nale. Nale. Mishin, nale. Kuqin. Ha. Po. Trajtet, tha nale. Bash. Minali krejt. Sokin, tha, mës me pi. Coca-Cola të bazarar, tha ko shiqer. Ha. Fonta ko shiqer. Birën, as në komunikacion s'po më lënë me pi. E kom ditë që atje policia ta ndalojnë kur vëzit, se ta nal mjekin në shtëpi, tu e kqyr televizorin, men se kum bona. Do do birën e ta nal. Ha. A mu gati krejt produktet mi ka nal. A të naj najshin thëshin me si hani produktet e Serbisë, po se ti nal njeri biotonat, që tonë se kum bo men kur. Dhe që bio, kalon bio. Mi ka nal krejt ona jem pasha Ha Zotin. nej bari, për shembull. Atë me ka Veç, kalon që tash veç në karrotë hem të hongë. A në veç karrota po. kero. Po në tjetër non ku ta kthesh unë ka ftu Zoti. Ha. Me 10 euro pja dal mujin. A po, Ja, a? që tash po kursej. Edhe tha pritet mjeku, tha të mund me bon pore, tha edhe një 4-5 vjet, tha edhe karrota ti nolëm, Edhe? tha edhe me 5 euro ka përcej mujin. Pastaj, ma vonë, Pastaj me 5, edhe një 5 tjera, pi bjen edhe një 10, tha nolën edhe karrotat, jetë veç në ujë. e provoj veç me ujë. Po, si të po e të ujë miri, o kry puna. Ti të din. Krejt mi ka nolë, po me keqja ma ka nolë edhe pi zemrës isha lekësht pak. Jo. Që to se kum dit, tha ti me gru mo heq kontakt. Ja, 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 ja. A janë kuzhinë, tha me ti, ti në qëtër su. A janë qëtër zë, tha ti në kuzhinë, as me këqyrë s'gudzë. Ku, ku, Me ku, të vesh, tha hala, dhe me të piqëllu kështu, tha heq, heq, Pas ka mu se bo, rritet ta pulsi. pas ka me bo ndeshja jo tash. Ja, s'pa kryet, heq aja gruja. Ja, ha. Oj, tha isha jam smut, e kom marrë dokumentin, me se pshtu. ka herë pa di po më bëj gjë më përqof, heq, se ka më përqof, ani, e kom nol, po kanë qef edhe me llamatit gratë, la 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 la, si po e vjen policin. Mule se gruja, aja tërë që të sup. As me menu s'kisha. Shi që zotit të më ka pështun që të ronë zoti, po ma ka nol rrepsisht me gruas, me knajt Ti guzej. pas ka nolë krejt. Krejt mi ka nol, dishta me të vetë, vënajmë ti maj më që mi, Po. ty ata ka nol mi fjet me grua, alo. Jo, hale, jo. Vallah, e pas ke zemrën e furt. Edhe? Pa ka Unë e lik, një unë i tha, Allah, ile që po të rretha gruja ty, tha zemrën e lik, tha shyqyre, kam i kojshi e ko zemrën e fort, tha se. E kemi kojshi një ri që ka gjithë të të dera zemrën që telefonit. Pas ka pshtu. Ma ka pshtu plezë. Ai kojshia. Shka jenë të gjenere. A, a. Lulat e gjenetit pas kam i fitu. Pa ja, më ka pshtu se, ej, kur si pi bëjse, Zemrën e kur pi fortë, bëjse 2 vjet, pa tani mu dikush. Ja, as pa në të fortë, të fortë. Jo, ne. Që të më gjitë në shu. Se mund gjitë hiq Miria, di. Në shu për bëj men, se mund gjitë s'ko shumë. Edhe në em, më s'po më rrajnë bre mjekt. Ja, ja. Ti je doktor. Ja, ja, çka të ka thonë doktori, qashtu me bo. Allah ila, po më Po. së bre burrë pak për mjekësi, diçka deshta me të vetë. Hale, çka? Çka, shko, shko, shko puna, a unë lidh këtë me zemër, thanë, Krejt. këtë që ty po lidhshin, me trun, Që, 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 të gjitha. Allah hile. Si kur Se për gisht e kom ditë, në herë theshin adi, për me ngreh këtu du të me pos e ko lidhje me Për koha, më adi, mrapa. për më opa. A? Po nuk është ashtu. E jo, a? Ja, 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 për me ngreh këtu, me s'me ngreh këtu du të me pos këtu. Po. Se për këtu të në ti bedi ku që të veni. Hiqë me të vetë që se mjek, edhe popullor edhe kështu ma kanë përzi, lexu s'kam për këtë punë kur. Këtu një herë bre plakat në em, Çka kanë thoshin mujt plak? me ditë, lexushme s'janë kon. Ha, Si therë ke, po më therë të ke guni ku më prish muti. E mo e men gjyshën, kur do shumë i kësit livadhat, a di mes me ta zonë sonën shivi, veç e që të ke komën prezore që ka pas thyni, 2-3 vena, Aha. trak në prezore, bira dhe ke qu në dejtë premtën s'ka shi, dil punën në ora. Qysh e dishin bre? Meteorotopi. Meteorotopia, komën e thyni, unë e bëjsha amen, thësha që këta e syla, di që i ka zëjke, Po. thësha baba ki kë, nona e di ke veç për qatë Edhe Lagjen gjë. me janë, po, me një kom të thyne, e di ke që kur bje shihesh, ata i syla, ma ki ketë cop, cop, po i thynë, që për për këtë Kosovën. E, ja, ja. A din si puna jote kur ke pas hin Big Brother që je kon marakli i nonave. Po. Edhe ai ka bo shumë nonave të në veç i vet ke. E për telefon, ti të di për telefon, unë e kom thy telefonin zonë, ka dësh? Të isha tek shkruaj me ma qet mutin. Po se ashtu hiç. Po, a? Jo vallahi. Ajo quhet E qysh për kom, qysh e denajm? Qashtu, është vërtet quhet meteorotopia, din? Po. Pedika. Meteotopi, janë ndjen, nëse ka thyje, nëse Po. ka pas thymje, nëse nuk e ka, do më thonë nëse ka pas probleme shëndetësore, të nej, është një proces aty që sensitiviteti Mes mas gata, mes është mas ma i veç kështu shpejt. shkurt, shkurt. Nëse të kon e thyne, Po. pedika senet pak më herët. Janë ndjen. E, vëllai, pra. Fillimisht, ndjerja e dhimbjeve që mendon që i ka, si ka, quhet hipohondria, po kjo është diçka tjetër. Bash e quajnë Apo merr vesh, meteorotopi. me çfarë ka bërë? Nale diku na ki. Po nale mu se s'ka omre. Kur ku ku ata bën atë çështë në shtëpi për të për të për të për të. Po, Ja shpjegoj gat. Për ty miri. Jo që ata të shpjegu gat ky po të rënë se ti me pas shpjegu shkurt. Do të thotë me thy me pas thyne, po ke më i metë. Mundesh me nije. Më me një, atëherë pra muna im po do të kam ma thuj kryt. Ha. Pak mi ditë dësene se vëllai mu ka trullav kryt. As nuk s'po ta kap, po. Ja, na. Vëllai më ka pak i di më herët. Edhe Albin Kurti, kush që është ashtu, mu ka mush mendja në em se edhe ati ja kanë thy kryt në për protesta më herët, Po. që ata pi thojnë është i meçëm. E penin ma herët ai. Penin ma herët. Qa ka më bo? E për më nre qeveria që tash, Ha? o mirë me morë i faship këtë heket mi i renën aty në të majve. Bam, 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 Rang, bam, rang, bam. rang. Edhe E na sa ja unin. Ja vnin pak, tap edhe bëhet për mara. Edhe ato. Ka analiza të krejt, ne? E, disa, disa me të bëjë. Po. Shka do të thëtë be që kje fjolla bushtër në im? Se që po të ka të zej? Ku, ku za të me do shok, dhe, o, ku je i bëri bushtrës, unë jërë di kret pak, thesha, ta livdej babën pak, u, e një mira, senja, unë vi ke mirë. Po. Ku je i bërë bushtër, ku je i bërë bushtër, deshta me të vetë, shka i vjeç kje bushtër, bre? O, mirë i bjen, mirë i bjen. He? Mirë i bjen. Jo. Na me gjuhën popullore i thojmë kudrës. Jo, bre. Po të... A jam pas të hyrë kudrës. Unë po kujtu që po ma livda babën, e veç pa kaq, ai po ma po ma livdu nonën. Allah ila ai bëri bushtër. Ku ku më, ai se i ka zet. Mirë. E dishta me të vetën, me bo pare që tash si apo vjen, me të 29-ën. Sa s'ki me bo, veç ki me nejt, që është një 4-5 orë me mu. Me, veç me 29 nëntor e ki fjalën, Po, se? apo vjen? Shkoj i tetorit. Po de? Po, po vi, kallzom çka duhet me Ku bo. gjo, veç ki me nejt, që është për Halloween edhe mi tut fëmijë. A, po, Unë të bëj pare. Po nevoj me të heq. Po kujtu, a dhe lash, kanë me morë, E kanë me menove kanë qysh. supi. Po, e mirë, bo. kështu të vetë nejmë kështu. Mirë, po thu që mjekësia nuk Mirë, rejna. Analizat i paske mirë, Mirë. mos u lodh hiç. Po, del, dal në ujë, respektëm, edhe pak se Po. në karota e mbet. Në karota Edhe i, e, 4-5 mirë. vjetë se më kanë mbet ma shumë. Dëgjoj, po kina me provue, si Nasradini, nashta edhe pa hongër hiç punon e I sholla vepron. më zot, që tash me 10 euro për ka përcej. Të falenderoj shumë se valloj çore njeri. Më ke pështu. Ke pak xhelozi, pak kur ta rrit dikush vetë s'ja dim. Kimetin. A kur të jesh në zërë, a mule te i veti. A, de. Unë si të më dhamë dikun, hop, të Naimi. S'ma di se kimetin. Kur po shkoj me pi kafe me tonë, dhe kam të lusëm mjekt. Po. Hajde kalem, po pim kafe, gjithë në telefon. E një fuzioni, tër, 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 e vjen një mjek full të vje këtu, ja analiza, ja dhe tut në Ameri, dule me pi kafe, unë e kjo dhe remi ditë, thirr një, e thirr një, e erdh një mjek, e veç për mjek të folëm, kish pas gjumi mu. Po? Kjo tha, çu, çu, tha, sha, u krya, operacioni, tha, pu. Po, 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 shumë ka krejnë, po, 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 kri, një për mjek. Edhe? E s'po kemë qore paron dorë të mjekve, Faleminderit shumë Analizat i pasket mira, Po. mos u frigo, heq shumë mirë provat që po i bëj kanë s'dia kuptove ke në fund. Po. Nasradini një provë që shtu të gjashme e ka bo me, Me? tha tamon e mësova magarin mos me hongër, tha më cofi. Ka të bjetë që meri. Mos zre. Ke di vëlloj. E ron ke, e Magorja ron. met në karrut, tash me thonë, edhe për fund desha me të vetë diçka. Fal. Me si më tha Magor, letat e fletores mes, a shkyhen a shkuqen. Me bishtë syri ti në më shikon, ndërsa ti bëhesh që s'më thon. Fjalët e tjerëve ti po i dëgjon, vetëm dhe mua e lëndon. Ndjenjat e tua nuk i respekton, si duket vetën se kupton. Ato ku humbi ajo dashuri, që dikur patëm unë e ti. Tash u lodha dhe më s'dua të të shoh. Prap kur mendoj, nuk më duhesh për asgjë. Më rri larg, le të qetë, mori fund, o i shkret. Asgjë s'dua, se kam vetëm një jetë. Nisi të një tani shëveç vetmi, se kanë s'të kanë bajnë më përsi. Vështirë me veten që n'ka të luftoj, vështirë me tjerë me shumë ta kroj. Ta jetoj jetën ashtu si don ti, për mua as pak s'ka rëndësi. Me dhimbjen time unë vetë do t'luftoj, do të mundohem që t'harroj. Tash u lodha dhe më s'dua të të shoh. Prap kur mendoj, nuk më duhesh për asgjë. Më rri larg, le të qetë, mori fund, o i shkret. Asgjë s'dua, se kam vetëm një jetë. Tash u lodha dhe më s'dua të të shoh. Prap kur mendoj, nuk më duhesh për asgjë. Më rri larg, le të qetë, mori fund, o i shkret. Asgjë s'dua, se kam vetëm një jetë. Tash u lodha dhe më s'dua të të shoh. Prap kur mendoj, nuk më duhesh për asgjë. Më rri larg, le të qetë, mori fund, o i shkret. Asgjë s'dua, se kam vetëm një jetë. E, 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 e. Realisht, Doni e ka pas ditëlindjen. Po. Edhe na shtash dash në fillim, po me gjitha të, edhe në fund njëjtë është. E për ty, shumë urime për ty, Shumë urime për ty Liridon. Shumë urime për ty. E po kemi thënë gjithmonë, një armatë të tërë ndodhen prapa kuintave, prapa kamerave, në regji, gjithandej, e që bashkë me ne, e bashkë me spektatorin, e telespektatorin, në realitet na bëjnë bashkautorë të këtij spektakli të bukur. Për sonte ishte kjo e tëra. Qysh më, fleni mirë, ëndrroni bukur. Natën e mirë, mirupafshim javës tjetër.